Kjo është një konferencë shtypi e pazakonshme. Pavarësisht situatës që e përshkroi jo të zakonshme, kryeministri Edi Rama nuk njoftoi masa të reja, por vetëm ashpërsim të atyre që ekzistojnë prej fundit të vitit të kaluar. Masat që janë në fuqi janë masat cilat në këndvështrimin e ekspertëve të Komitetit Teknik funksionojnë, por që të funksionojnë ashtu siç duhet, duhen zbatuar ashtu siç duhet. Policia deri më tani është treguar fleksibël për të zbatuar masat, por kjo situatë do të ndryshojë. Autoritetet do të nisin aplikimin e gjobave ndaj bizneseve, si baret, restorantet dhe qendra tregtare, ndërsa po planifikohet edhe rritja e tyre. Do të jetë policia e shtetit, do të jenë inspektoriatet që do ta imponojnë me forcë zbatimin e masave. Dhe natyrisht edhe me të gjitha gjobat përkatëse. Në ditën vim do të rrisim gjobat për lokalet, baret, restorantet, dyqanet, qendrat tregtare. Nuk përjashtohet edhe mundësia e shtimit të masave kufizuese për këto biznese, që Rama tha se përbëjnë vatra të përhapjes së infeksionit në vend. Disa kufizime të tjera jemi duke i studiuar që të kenë impakt minimal ekonomik, por që të kenë impakt maksimal në uljen e ndërveprimeve që sjellin rritjen efektive. Kryeministri ndërkohë foli për dyshime të arsyeshme që edhe variantet e reja të Covidit të kenë mbërritur në Shqipëri. Dyshimet do të vërtetohen në ditën e vijim, pasi mostrat e çuara në një laborator në Berlin do të analizohen. Kemi sinjale të arsyeshme mbi hyrjen në Shqipëri të varianteve të reja të virusit COVID-19, kur po rritet infektimi i moshave më të reja dhe faktikisht po ulet edhe mesatarja e moshës së të shtruarve në spitalet COVID. Kritikoi edhe socialistët për mos zbatimin e masave. Ka rënë sy ministrja Spiro Pali që disa ditë më parë zhvilloi një takim në një lokal ku të pranishëm ishin më shumë se 70 persona. Kjo është e pa përgjeshme dhe pa justifikueshme, sigurisht. Me emër përmendi vetëm një mik të tij të humorit. Unë kam shumë mik, Ermal Mamaqi, por është e pa tolerueshme që të mblidhen 1.000 litër në atë formë siç ndodhi. Shëmbulli më i keq.